mirëmbrëma. Mirëmbrëma të nderuar miq dhe mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të fundit të kësaj jave e premte 19 janar 2024. Më fejkof. Po përpara se të fillojmë se çfarë do themi, çfarë do trajtojmë në mënyrën tonë, ashtu sikurse ne dimë, i falenderoj të gjithë ata që kanë shkruar mesazhe ndërtim të emisionit. Satirik, komik, të themi fake off. Epse di shumë që ndoshta dhe më i bukur mund tjetë, por bukuria sa vjen dhe rritet. Ja si shumë shikoni ne, sa vim dhe jemi duke urinuar. Je duke urinuar, Gjefri? Po, 64, 63. Si gjeshe ka gjeshe? Jo, që urinon më shpesh, të ashtë mi mafë. Më në kërë që në atë kuptim, në atë konotacion, Gjefri. Po, qërë më që... Mos më banalizoj. Jo, më... Duke urinuar, more. Po, jo, është. Duke urinuar. Pa te pra thash që ti e ben vende pa vende, se mba ndot. Dhe më një kërkoj në djesë. Na pa një, se kjo është dhe i pa qartë në... Po më duke urinuar, duke u bërë më i ri. Sa vjen dhe bësh më i ri, kështu se qarohet dhe kuptohet. Ashtë, po, jo, ashtë e falur urinuar. Duke urinuar. E mirë, ja, me që qënë ke kështu ti. Qëfar të troj që vëmëndje nësot, gjatë ditës? Cili lajmë të troj që vëmëndje që thua, do të athem njerëzve? Përplasja e madhe në komisioni zgjedhor. Ku ishte përplasja? Dje. Ajo? Shumës. Ajo e organizuar nga Edi Rama? Nga kush më? Nga Edi Rama. Po jo, ishte ajo. Përplasja? Përplasja. Ose ishte organizuar, ishte dorë Edi Ramës e pasër fare. E di pse? Jepe një qikë mundi, mundi, jepe pak se do të asëqaroj pak që është dorë Edi Ramës. Rikthimi i tryezës së Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore përveç rrëmujes dhe shernajes nuk prodhoi asgjë tjetër. Të parët që erdhën në sallën ku majoranca dhe opozita pritej të çelnin diskutimet për zgjedhoren ishin deputetët demokrat mbështetës të Gazmend Bardhit dhe Sali Berishës. Me zhurmuese me vete, ata u zunë karrike dhe u përplasën verbalisht me socialistët që erdhën të fundit. Ku ka dorat? Tani. Penoj dorat? Ja, ja, do më dëgjosh, do të them vetëm detajin. Ha. Janë bërë mbledhjet e parlamentit? Në parlament? Po. Ha? Po. Kush vendosit aty për para? Karike. Garda, më falë. Garda? Garda. Ku ishte garda këtu? Ku ishte garda këtu? Se dhe në komision duhet këtë? Qa thua ti, ore, kjo është dore Edi Ramës dhe pik. E kujtë? Ka Edi Rama? Po jo, se e njohë unë dore. Kë njëftje? Dore në Edi. Ore, unë isha dhe i dhjën darë gëvonë me fjallë me Lulin, edhe tha është organizuar, më tha Lulin, shikoj nesë është do ndodhi. Tha për sot, edhe doli... Doli një me një ato... Zorë më atë neve. Ka? Enkel Demin. Enkel Demin, për shumë. Gazmend Bardhi. Jo, mërë ky... Enkel Ed Alibe. Alibe, e, Alibe. E qërë ta? Seriozisht nuk e ka dëgjuar. Po jo, jo. Po e urdhëro, dëgjoj. E dim shumë mirë që shfaqje të tilla të shëmtuara janë në funksion të pushtetit e janë funksion të kryeministrit. Por është po kaq e qartë që për këtë funksion Edi Rama përdor një palë që me bllokimet në kuvend nuk ka arritur asgjë, përveç se të shtoj arrogancën e të shtoj pushtetin Edi Ramës. Nëse palët e gjenë veten komode në pengmarrjen që i bëjnë shqiptarve në këtë teatr të shëmtuar, e kanë gabim. Sepse nuk mund të gënjejnë më askënd me manovrat të tilla. Edi Ramës nuk i intereson ndryshimi i sistemit. Dhe shumë kollaj i jepet mundësia t'ja serviri si kur këtë po e blokon opozita me qëllim. E kuptove? E ka organizuar këtë skenare Edi Rama që nga Gjermania. Që nga Gjermania. Do bëni kështu, do bëni ashtu dhe këta detyrimisht. Se, do më thënë, edhe opozita e Gaz Bardhit edhe Berishës që nga e blerë. Do më në automatikisht dhe Berisha që nga i blerë nga Rama. Shtu ati, më qari kështu. Po, të tha kjo, për dhe tani. Kurse këta akuzojnë Lulin tim, dhe akuzojnë që është i blerë nga Rama. Tani, kush është i blerë këtu dhe? Ka i para këshu i paguan të gjithë e di Rama këta? Në ndi, s'ka për të nëzë në njërë këmë njëri. Ha. Të tërë i paguan e di Rama. I paguan e di Rama? Betëm në të dyve. Si betëm në të dyve? Së në paguan edhe? I fola, unë, po i thënë. Po i thënë i lekte, që shimë më... I thash, po do me ndohem për ju të dy, thash. Qa thua? Po e di, po jo të gjithë, thash. Kjo Shqipëri nuk do kishte kuptim pa atë gigantin, të madhin,
Skënderbeun e kohë moderne, zotin e shqiptarve në tokë, shkëlqesin e ti, zotin Edi Rama. Të përqeva? Mirish. E? Mirith. Po, edhe më pathos të kishe, po salje. Po, shkon se se është momenti tani... E jo, më mirë, mirë. Thjeshe, se më... Sepse koincidojmë kemi dhe... Në... Edhe pastaj, ky... Bar jami, bap, dekretoj komisionet. Bira tavolinë? Jo, e dekretoj komisionet, propozimin e Edi Ramës. Se që pricin e ti, që mos e... Qa? Është garanti kushtetutës. Po, garanti kushtetutës, pa, pse? E mbronë, mërë. Pa, pse, këta s'kanë të drejtë fare që kërkojnë të komisionet, ta? Që? Ha? Lera që ke të rime Bajramin është në pozicion. Pa, nuk do t'i dekreton të ato, sepse këshu i bje në i farmira thaj, si kur je ministri i propagandës si i Rilindjes. Nuk jam dakord, Gjefri, në qëfë se ke mua bet me atë Bajramin, i thuaj, këtë mendim kemi thuaj. Ja, do vete që ti them për titullin, pa shu i them dhe... Kam të një takim. S'ke marë titullin t'jo? Po që ja ti me mua shu, graj ku marë i tendis. S'ke marë titullin t'jo me s'u t'o mua? Po dalë, ose duhet i lindje, duhet një se... Duhet një motiv. O, ti flasë tani presidenti direkt, apo? Jo, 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 se flasë. Ha? Flasë vetë, se ti më shumë dhe nga tronë punë. E, mirë, dakor, si duash, po unë prapë, po të them që i flasë, se kam problem. Edhe nga që dekretoj këtë ligjin për komisionet, se që a tha një fjalë me kuptim këj Manjani? Manjani? Që tha një fjalë me... Që thashu do pjesë Gjefrin, se Gjefrin di shdoj gjë. Që e tha, ma thruaj? Ja, ja, dhe gjojë, ti Manjani. Dhe si e shpjegon ti Manjan që del më i përshëri tek Barrame? Po, sepse shiko, është dëllimi honorifik me honore bëllë. Sepse populli... Njëri mbaron me fik, sepse në shumicë, në shumicë, në shumicë, në shumicë, populli, populli ka qenë të tërë. Që që kjo që hafi që rëke fiku... Të ruaj me tikën, se po flasë në të shumë bëllë. Njëri fiku ma të që populli, ke ka ditë ma. Është është dëllimi interesant kërë. Honorifik për Erion Velijen. Ka shitur fiq, honori fik. Honori fik. Edhe qarë tha? Po kërsi për të honori balës. Balës, qarë balës? Po balës më nga italishtja, balë. A italishtja është balë? Po nga latinishtja, që në zika. Po ti vetë qa gjuhe fletë? Në flasë disa, vërim. Po këtë kryesore në raman të ndaj që shqep gjuhon, qa fletë? Vetë shqipes. Po anglishtën e pasrë? Po pra, po futbol italishtë është? U frëngjish, më falë nëse, përshë. Për dhe? Bol. E, mërë, bol. Frans futbol, përshëmë, i thotë. Frans futbol, e, këta, po. Bol, dhe më thonë, i thonë, topit, e? E. Honoris topi. Honoris topi. Honoris topi, nga që ka qenë ushtarak, general. E, po topa, ose... Nga kjo e kamara. Një top, disa topa, përshë. Disa topa. Pse sa topa mund të ketë? Ka topa sa të duash. Qa thë? Ka topa sa? Ka topa futboli, voliboli, top luftarak. Obus 22 që është aju... Topa ping-pongu. Ping-pongu janë. Ping-pong, jo ping-pong. Ping-pong, e. Ka topa... Bilardë. Gull bilardë. Topa janë ato, Gjefri. Janë ato... Kur vetë ajo 5 metra pa dashi. Të golfit, ata janë të bukur. Ato, e, interesante janë ato. Do më thënë, honoris top për shpërët. Nuk është sharje. Se është sharje, që të rëpër sharje. Kur që ishë? Ata, kjeshën. Më njani me ata, kjeshën kur i tha aji ato. Qeshën ata me begën? Qeshën me këtoj që honoris top, honoris pik. Kushe e thakë? Honë, o Manjani, o Manjani e thakë. O Juli! Ej, me të, cilësoj, me shumisët cilësuar këto topat. Dhe gjo, dhe edhe Arjan Çani, se ka disa ko Arjan Çani, që po fletë për Edi Ramën. Dhe... Ta them këta, se mësë... Mëndi, ha? Kishtë e thënë që Amerikanë të këtë thonë Edi Rama si jepi i futi o sakrau, vetë mos vi Berisha në pushtet. Në lënë dorë të lirë? Jepi morë marshin dhe në fundë. Jo. Nuk thoti jepi gaz, jepi gaz. Meri gazin, meri gazin. E që ben u lënë nga për. E, marve shë. Që e theo qanin, e ky dhe abuzon e njërësit. Unë të kam i. Amerikanët, Amerikanët, nuk të më thotë për mëndemrat. Për andoria, për ta thëmë përgjithsisht se do fillojnë për fejo së qarimet, jo kushi, jo të. Je kanë thëmë troshma në tavolin, janë gjera i thëmë off, nuk thëmë asinjët publikisht. Zotri, me që Berisha nuk po të rriqet, rëzjetë, kaluar rëzjetë e fundit. Bërë qatë të duash, vla, nuk duham t'ingelet as gjati, minimumin e mund shumë. Troshmarë, më. Êshtë në grata, nuk ke duham. E bëjë, Amerikanët. E për qimë gëtë kush e ka thonë Amerikanët këtë?
Palec ka qenë Amerikan. Ti themi një publiku të kush është ky Amerikan që i ka thënë Diramas futja sa krau, jepi nuk duan Berishën se është non grata. Qa thua? Gjevri ti? Për mosta që ta bera në konfidens në rejo. Në rejo e kuptove, ka pa po më trondite. E ka fjallën që. Po ti këtej modeli që kur jeme Berishën, Allah. Shtë bej. Apo këtej i bërë si kur jeme që mos bjesh në sy. Edhe nga krau tjetër, fushea. Ure se me qëra mua beti kështu, fola kështu fjallë. Pse ka ka qinat Berishën këj, Rama? Mos ndosha nga që është nga veriu doktori dhe... E kuptove më në fërë. Po, ti dhe të Amerika... Amerika veriu të lufton... Amerika veriu nuk e do... Lufton veriu në Shqipëris. Veriu në Shqipëris, për këtë... Po për qare? Po pse Edi Rama nga është? Edi Rama është nga 4 vendet të Shqipërisë, vendet më të bukra. Jo, jo. Shkodër, Durrës, Berat dhe Bregu. Është Edi Rama? Unë, e... 4 vende origina. Qarë me këtë, si. Qa thua ti, vë? E, e gjitha di shmirti. Po, i që nga edhe jugorë, dhe verjorë, dhe shqipërë mesme. Edhe shqipërë mesme. Qa bërë? E, si ta luftoshe. Ku kështë nga si ata mundatorë, ajo kënga? Kush më pjët mua nga je o djallë, unë të përgjigjem shpesh jo nuk di, Vlora qyteti ku unë jam lindur, por në Elbasan jam rrinë. Klasën e parë në Fier fillova, klasën e tetë në Laqë e mbarova, pastaj kalova ndejde në Fierzë, biri kantiereve. Po s'ke një shkuar. Po që nga si mundatore Edi Rama, më mërë. Edhe në guzonë këtë tjetër thot që diktator Edi Rama do vinë kora ta. Po kjo është koha më e artë, më e bukur që po jetojmë në shqiptarat. Po kush do t'iki? Tikër. Po pa mali t'iki. Lumë ne që jetojmë dhe ata që do vinë. To. Por që bu me të Afrikanë do vina? Dalë u pritë të bënë. Jo po se da diktator, është diktatur këtë Gjefri. Dhe ta bëra këtë pyetjen si pa pritur, po... I mos ma bej mua pyetjen pa pritur, po për to gjera delikate, atër e dërgoj e sonin. Jo e dërgojnë për gjera për budalli që jo për këshu. E dërgova, për këte e dërgova. E dërgova. Pa s'ke bërë një gjëtë menë shumë. E bërë, e bërë. Ka pa s'ke dinën 310.000 lek. E, të lu. Urdo. Hajde, soni. A është e vërtet se po jetojmë në një diktaturë, të pak të nëshu për tëtë opozita e Berishës? Dhe në fakt, është i vetëm Ilir Meta, i cili nuk tet. Po Ilir, të shtu e ta luin bashkë trejse, sa li bëjë, se dira, mi Ilir Meta. Lusë flasë, një mos flasë, e? Edhe Luzin Bosha e kanë përkashi, edhe nuk poshë. Njëherë për diktaturë, që të thotë diktaturë Sali Berisha, duhet të ta thonë edhe ca të tjerë me vonë, ose me përpara. Duhet ta thonë Bashkimi Evropian, duhet ta thotë Amerika, duhet ta thonë të tjerë. Vetëm se Berishës nuk i dëgjohet fjala. Ai thonë këta bërtasin thonë na kanë arrestuar liderin e opozitës. Kë këtu është shkaku që thotë këta diktaturë dhe rrin atje tek e kanë kthyer rrugën Mustafa Motohiti në sokakun e Temarrëve, edhe rrin atje duke pritur një njerëz që është Sali Sharapopin, që është tani as në qiell as në tokë, duke kaluar atë fazën tranzit. Berisha është duke kërkuar që të thotë diktaturë, diktaturë, kjo është diktaturë e egër, edhe herën e parë e tha kështu që ta shpëtonin nga arresti. Sa ju përgjigjen, aq. Edhe tani, kaq do i përgjigjen. Po Ilir Meta, pse nuk flet fare? Ilir Meta është në pritje. Në pritje për çfarë? Të flet arresti. Aha. Në qovë se nuk e mbrojnë, unë kam shkuar tani me këte karton, kam shkuar tek ambasada Amerikanë. Kam protestuar atje, për Ilir Meta është. Të gjithë hajdutrit pro-amerikanë janë të lirë. Këtu unë për vete reagoj, kaj sa mundë, kaj sa të gjuhe. Ora, po i kuj Ilir Meta, pëse s'flet fare? Ka të kuj që? Ku të ndjetë, në po... Po të ndjetë... Iku, falimentoj. E kretin, në? Ta i prenaj, por i urtë. Po i Ilir Meta, me nërë teje në meje, po i dhim brek, s'ka kushoj. Ka dhim brek, thonë e? A i kam rrujë. A i me gjithë të shogje. Me Monika? Me Monika, kanë hi këto, kanë hi këto. Po cilë është arsyeja? Pse ka dhim brek? O, është dy keqëj. është dy keqë? A, dy keqëj. E në kuj që për tëtë është kuj. Nga balkone? Saliu kuj. Sali protopapa i pëjmo. E në kuj keqëj ka të, këtë në për tëtë një ju. është të ditatura? O, është këtyrë 100%. Alë përshatëjke.
Kyt përshkete me halet tjera, me problemet. Hes nga puna, dhe bërnë masaka mrapa. Që është kjo të? Se edhe këm dalë analistat e di, nuk flasim për të sëshmen, por flasim para 10 vitesh para. Të s'flasim për kone në vjeri, por flasim për të sëshmen. Ora, nuk thëjnë se si ke qenë para 10 vitesh, para 15 vitesh, si e sot. Pra ndaj analistat dalë në gënjeni aty, mashtruhus numër ne janë. Mashtruhus numër ne. Edhe mos e shqit se nga voli keq për shqeveri, mos e shqit. Jo, mos e shqit. Nuk e shqit një ju. Se Ilir Meta nuk flet? He? Si pas teje? Si pas teje, në është takoj në mizë posë kapuqit. Da ha mjëshmërisht. Ky vend lindë vetë Sokola. Bravo. Bravo, zoti qytetar, sa dim emrin, po shumë bukur fole. Pra, me një zë, hedhim votim, është diktator Edi Rama, dhe jetojmë në një diktator, unë jam dakord. Kondra. Kondra. Pa, po flasim, thaj. Tuna, po, bravo. E, ngjit edhe ti, e? 7-1. Mondi, si, apsenon. E, më milet. Më mirë ashtu. Si mund të apsenoj? Po se ikën sot nga puna ju. A, ikën ashtu. Da, bë qatë duash. E prejmë dhe sot. A, apseno. Ashturi. Bedhe sot. As, mishë, as peshk. Ashtu, ashtu. Bëja të gjithë bëshmë mirë publicitet aty. E dëgjova atë në Bavari. Unë nuk e dija që ne jemi në mesër, Gjefri. Unë e di që jemi në cept e Evropës. Qarë thuat? Po të betoj e marë. Po sërë të kam thënë, ne jemi në mesë, mesi qanëhanët, që i thonë. Mesi qanëhanët? Qanëhanët, po. Po, qarë fredë, makë. Ma ke thëmë, po unë e kam marë me konotacion, mesi prevalon në bianët, e? Normal, mesi. Ha? Shiko, prevalon. Emri lojtarit të madhë Messi. Tani, kush është vulnerabël, Messi apo anët? Messi. Messi vulnerabël, e? Prevalon. Prevalon, mi edhe. Ma the që prevalon. Qika nga të smosh, prevalon. Prevalon për para, ha? Andaj kanë zira i atë vetëm për para, Messi vetëm për para? Vetëm për para. Messi vetëm për para? Dëgjoj një. Ne jemi këtu, duam të jemi pjesë e zgjidhjes, duam të jemi pjesë e përpjekjes. Ne nuk jemi BE, por jemi E pa B. Kështu që askush nuk mund të vendos për ne nëse jemi ajo europian, sepse kjo është vendosur tani më nga Zoti i plot fuqishëm e nga gjeografia që na ka vendosur në mes të Evropës dhe Bashkimi Evropian është realiteti i vetëm në historinë e hartave. Një fluturim largë mesje. Por, në që kuptim edhe të se... Më kujtojt të tëre që e thoshte Ramet Shokuramiz. Ne nuk jemi asë në kapitalizëm... Një kemë këtu, një kemë në thonë... Një kemë atje, një kemë atje, fjallë. Edhe ne i binim të ishim në mes. Në mes, të shkjurë. Më në mes, ne... Në të mes jemi prapa. Pas figurativisht nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj, ma konfiguro. Qo, ma japi kemët. Jo, jo. Pa api më kemët një. Pa, edhe? Shiko, jenë në mes? Do më të në... Pa, Gjefri. Pa, qike këto, dhe më sume me vogërësira. Jo, po këshu, në me kam fjarë nuk këshu si përsaktim, pra në ojnë. E, kishtë anë aji, kërëministi Bavaris, se kishe qënë këtu aji, kishe lëmë mëndje në kokës. Këna qënë këtu? Shë, Gjefri, kur kënaqen me e themi kishë lëmëndje në kokës, kur vëmë aty dhe paguem shumë, themi që kishë lën... Leshtë e kokës. Kishë lën... La... Masi ishte... Pakën si ka pakë, a ishë kënaqëre. Ja, ja, dëgjohë ati, dëgjohë. Jemi të gëzuar që bosi i Shqipërisë është këtu, zoti kryeministër. Pra, fillimisht shumë faleminderit për këtë vizitë, gjithashtu faleminderit edhe për darkën që na shtruat kur ishim në Shqipëri. Tavolina ishte e mbushur vetëm me ushqime tradicionale me mish, edhe supa ishte me mish. Vetëm ajo molla në gojën e derit të pjekur ishte vetmja gjë që nuk përmante mish në atë tavolinë. Se këshu ishte vërteta. Në pjekje a futin një këshu. Mirë, dhe akur, po vetëm ishë në tavolina, se ti s'ma the atër e këshu mua.
Qifqit. Ishte pjatë e parë. Pjatë e parë. A kanë mish brenda? Me kokoliqe mishi. A, po. Pasha qofte. Pasha qofte. Me qofte të vogla me mish. Po, po. Pas e fillonte. Byrek me mish. Mish, mish me byrek. Mish me byrek. Pilaf me mish. Mish përshesh me mish. Kofsh e mbushur. Ça thua? Rosto, rosto. Po, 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 mish në hell, mish në hell, mish i pjekur, mish në saç, mish në bidon. Mish në bidon, kishin nga të gjitha llojet e mishave? E u goni. Po ç thua më? Po në radh ishin edhe dy dërkuç të tjerë, tre viça. Prisnjëra. Ti pus në atë që ti shikon në ato që është bio. Bio më. Ua. Jo, e mbar me Straussin ti. Shkjo në zorë. Po, e të majmë në gicin atje, me fjallë, me mollë, po. I qini këto tha? Salatra. I një vetëm këtë tha, se këto i ka ngrën ky. Po. Shëndet ju, bevatja atje vdikë. Vdikë nga gzimi. Vdikë nga gzimi. Nga gzimi. Ska, po, po, ngrën të këne këtu, ke ngrën... Ruhë tjere, kush ishe kë? I Bavaris ishte. E, edhe i Bavaris ka që? Edhe ai. I Zhëllas ka qenë ajo racës dërkuti. Jo, mos e tonë, që vdo të dërkuti. Qoftë të jemi, edhe, jemi dy popoj mitë. Shakaj, shakaj, fa. Shakaj, e, kemi gjysëm në Shqipërisë atje. Tani, do më thuash mua ti se unë duhet i këthejmë pra filozofisë. Se duhet ti iluminojnë pak njerëzit. Ti më lothë mua, gënë. A përse të lothë? Në një po, përse? Po më pyet shumë, fole. Qëfar është partia për ty? Si që është? Partia. Në simbolikën të ndë, që është? Pesh nocion abstrakt, o, pra, go, abstrakt partia. Po se ka parti demokratike, parti socialiste, parti konservatore, parti të gjelbër. Po, të qënë si ka, unë nuk të thash që ambi emri ka partia. E, partia, në themë, që është partia? Ato ka... Kur themi... Partia, në kuptojmë Lenini, Dybi Njaki, historia... Po toka, o toka, është partia, toka. Si toka partia? Partia toka? Thoja mortisë, ky do më... Po se kishe... Ky do më shkateroj... Ma të rego mundi. Besoj që metafora e punës me partinë është tamam si metafora e punës me tokë. Po e mbole, po u kujdese, po e prashite, po e vadite, po i hodhe kimikatet e nevojshme për të larguar ferrat dhe pesticidet, toka është pjellore. Kur toka nuk punohet, i jep një rezultat mediokër, modest, po qartazi, kur toka punohet, pjelloria e tokës është komplet tjetër gjë. Dhe toka punohet jo vetëm me një punë konstante, po dhe me shumë njerëz në arë. Sigurisht një pjesë e plugimit mund ndodhi nga një person, po mundi duhet një vit, ndërkohë që shumë duar që plugojnë, që prashisin, që korin, sigurisht e mbarojnë më shpejt atë punë. Kështu që detyra për këtë fillim pune, teksa përgatitemi për zgjedhjet e vitit tjetër, është në fakt hapja e partisë. Pra është në fakt një ftesë e madhe për të shtuar duar që prashisin, duar që vadisin, e duar që korin. Prap duar kërkojnë këta. Duar me sedi bashkë me by. Duar. Tani ka makineri sa 10. Siç po makineri kush e vën në punë? Dora. Au. Po mase nuk duhen shumë nduar, pasa po inteligenca artificiale çfarë do bëj? Do rit flejo. Prandaj investuan gjithë këto inteligenca e ngatron me robotizimin o goni. Ajo ti e vetëm ment inteligenca. Jo. Çfarë të bësh? Po jo se do punoj vetë. Po këtë që kishte thënë që merr dy vajza, dy djemë dhe katër veta. Merr katër veta dhe janë partitë. Po stëhet më shumë për Gjermaninë. E ka si këto kompani celulare. Që pasi flet të pëlqeu shërbimi thot, mund të na ofrosh ne vetë një. Po mund të thrasësh. Ja, dëgjoj, dëgjoj. Hajde lefeni. Se cili për jush duhet i japi dorën një personi, duhet i japi krahë një personi, duhet t'i frymëzoj shokët dhe shoqet e vet, duhet hapi organizatën për çuna dhe goca të rinj, që ne të sigurohemi që në fund të këtij procesi të kemi për çdo organizatë tonën katër anëtar të rinj, dy çuna dhe dy gocat. Në të gjithë Tiranën kjo përkthehet në 1000 organizata nga katër veta që i shtohen kësaj organizate. Do të thotë që në fund të pranverës ne duhet kemi një ushtri të re. Mondi. Bëj 4 do vesh. 4 jo 8. Edhe të në 2 po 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 desh ose si duash vetëm për veten tonë mendon. Jo mirë më mbi 8. Gjej 4 për këtë, 4 për mua. 2 vajza për mua, 2 djem dhe 2 vajza 2 djem për jo, po gjeta vetëm 3 thot, si ti ndaj. Si 3. Ka zonë që gjeta 4 thot. 2 3 si ti jen? Po 3 të mesit e mere kalon nga ana tjetër dhe mbanë këtë. E ti thua tjenë, dy ashtu i një kështua. E pe... Aho... Qarë ti beshë, e zgjide ti e. Pa e tha, do tjenë, a i kërkon tjenë dy ashtu dhe dy kështu. Ti e anashkalon këta. Jo, jo. Ha? Lete se, mundi,
gjithashtu duhet mendoni për veten, ndonë dy ashtu dy kështu duhen. Për veten po shua afrohte nga neti. Jo, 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 jo. Jo, as më këtë për veten. Mirë, mirë, hajde. Publicitet. I papunde është, kështu që. E dëgjova atë që tha për censusinë këtyre shpendëve dhe kafshëve. Po si mund të numërojnë shpendët, Jeffrey? Se pash atë që bëri ai Ilir Meta, po nuk numërojnë ashtu si. Ai zi. Si u thuat shpendëve hajdeni këtu? Po jo, më. Po si? Se më nuk që i nisëm satelitët. E, satelit çka bëra? Ah, si? Çfarë lidhë ka? I numëron kollaj nga zi. Çfarë thua mundi? Ja shtetit mund të bëhet çat bëhet atë punë në Shqipëri thotë urdhërohen të mblidhen për shkakun rrosat. Po të mblidhen. I mbledhin rrosat? Jo. Ku e ka parë këtë tim? Poor work. Piss poor work. I don't want to see that ever again. Tomorrow we got to get our shit together. Y'all got to do better than that. All right, everybody line up, line up. Ducks on three, ducks on three. One, two, three, ducks. Ose nga specialist amerikan që i numëro ka na. Pse? Qa të bënë Amerika? Amerika të mbledhë mendjen, për të mbledhë e rosat. Tu? Po, atë në Lushnje, më përqeva shumë, sa kam qeshur. Entertainment, targëtuse. Qa ishe? A i ba që kishte rosa pata, po edhe dera, po dera e u kishe vënë emra politikanësh. Që mos nga troje. He? Mos nga tronda. Dera një fityr kam, po... Po, në, po, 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 nëse a i shikoj sa e bukurisht. Këta janë studenta dhe shkenca dhe politikës. Derat, i kemë në emrë, dhjithë emrë të politikanëve, kam tërë. Ej! Haj! E i pulla Liu e Shedi, e i me pulla me Lara. Ka është Likja, Sala, Mona. I gjithë me radhë, i kemi gjithë me emrë. Kosh, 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 kosh. Ta që i këtë dhe harë, këtë themi se në fundi vidit, në visë pagu dhe një fejtë të. Po, Gjevri, se kjo ishte në zonë e Lushnjës. Shef politik është Taulant Balla. Mirë të gjithë. Edhe vetë Taulant e ti thotë duhet të takoj vetën time. E kishë vërën Taulant e me? Nuk kishë. O ti, djale? E, djale që a kishë të rajo. Kishë atë dy, tha, po, Gonin dhe Gjefri të atë po i heri spaku. Kushtë të disi ka qenë a i derryt? Me Lara pa Lara? Dhe së më shioj mua para 4 vitesh, nga mishi ime ka dhe në mua. Bravo, Gjefri, bravo. E, kështu dashuri që erdhëm në fund të kësaj mbrëmje, ishte gjithçka. Dhe të kësaj javë njëkohësisht, ne ju lëmë në shoqërinë e të shtunës dhe të djeles, një fundjavë të bukur, por gjithmonë gëzoni për ditën që kaloni me shoqërinë, me familjen dhe për ditën që do vi. Një buzëqeshje është e bukur, e qeshura diçka më shumë sepse mban budalliku larg dhe është ilaçi më i mirë për shpirtin. Këtë mund ta ndiqni në Best, pra në pjesë më të mira nesër në Alpazar. Pastaj ju si popull e dini vetë çfarë shikoni. Televizor, komandë, telekomandë. Ku hahet, pihet, dhitet me krenari. Unë Jeffrey. Natë mirë. Natë mirë.